Takimi i radhës i nivelit të lartë mes Kosovës dhe Sërbis në kuadrë të dialogut, pritë të qartësoj qështjen e asociacionit të komunave me shumit sërbe. Për këtë ka foljur edhe ambasadori i shëbas në Beograd Christopher Hill, i cili tha se është duke u punuar për organizimin e një takimi të ri dhe se si pas është qështje kyqet të definohet forma e asociacionit. Profesori universitar se bytyqi thot se asociacioni do të ketë një rol koordinues dhe nuk do të prek kompetencat e komunave. Se për këtë asociacionit, pra do të ketë negociata tjera për natyren e asociacionit, ideja është që kompetencat e komunave të mos u komunave të mbetin në nivelin komunalë, dhe asociacioni ta luaj rolin e koordinuesit të politikave komunale. Profesori i shkencave politike Dritor Arifi thot se forma e asociacionit do të dizajnohet në harmoni me ligjet dhe kushtetutën e Kosovës asociacioni i komunave me shumit sërbe, apo asociacioni i komunave sërbe, asociacioni i komitetit sërbe, si do që do të quajmë, a do të kjetë kompetencët e njënta, si që ka para po të gjukata kushtetu letra e mëgerinit dhe në fund të ditës ligjët e Kosovës. Pra, nuk mund të del asë nga ligjë që është jashtë ligjëve të Kosovës dhe jashtë kushtetutës. Pra, do të jetë një organ si që është para po monitorim dhe, rap dhe raportim. Kryetari i kuvendit Gleuko Njufca në një intervjis në TV1 ka deklaruar se kanë marë garanci të forta që kjo asociacion do të jetë një loj forumi.